këta makina që janë përdorur në vitet e komunizmit dhe ushtrisë shqiptare, domethënë. Këto janë domethënë i ka marrë shefi për pak për muzeum, domethënë që të dimë dhe kushdo që vjen domethënë të ketë atë iden makinat apo domethënë si kanë funksionuar për sa i përket ushtrisë. Kjo makinë nuk është gjene pune normalisht, ndërsa për sa i përket makinës tjetër, domethënë që do shohim tani, ajo është makinë domethënë e rimar nga vetë shefi, shefi Smeti, dhe e dhën në punë. Pra ka qenë jashtë gatishmërie, jashtë çdo gjë, domethënë e dhën në punë. Kjo makinë domethënë është e gatshme të punojë. Kazerma e Cerenit si resort agroturistik që është ngritur mbi repartin e braktisur në zonën e Surelit, sot një ndër vendet më të veçanta të Shqipërisë. Gjithçka është me motive ushtarake, duke nisur nga veshja e deri tek servimi ushqimet. Për krijuesin e tërë këtij vendi, një herët kuzhinieri dëshmuar Ismet Shehu, i tërë ky investim u bë për ta funksionalizuar si vend e për ta bërë të paharruar po ashtu. Restoranti im, restoranti parë që është hapur këtu, është 5 minuta larg nga këtu, kjo zonë, se kjo zonë quhet Surrel. Kjo në maj, 16 maj, ka bërë 7 vite. Edhe nga eksperienca këtu, kjo ka gati 3 muaj. Edhe nga një rënoj që ka qenë një repart ushtarak që ka qenë shtetit, edhe kërkova shtetit edhe tash bëjt gjithçka historike edhe 4 muaj shu që zotit, si që përshikoni edhe vetë, mirë ka qenë. Kjo ka qenë një nga eksperiencat e bukra të jetës time, bëhet në 2010 ka qenë. U thjesht kam qenë vetëm një ditë, se s'kam qenë kuzhinieri i mretneshës, kemi qenë scholarship studentët, 10 studentët më të mirë të shkollës, universitetit West London University, jemi zgjedhur dhe kanë thënë që ju do shkoni të shërbeni. 5 shërbim, 5 gatim. Unë zgjedha të shërbimi. Edhe ka qenë një nga eksperiencat më të bukura që mund të kenë ndonjë ndonjëherë, sepse mund të ishte edhe moshën që je fazën e adoleshencës, sensi që s'kishte edhe atë emocionin, hajë të shkojmë me të nesha, po ka qenë diçka shumë e bukur. Rrugtimi im ka nisur shumë i vogël të moshën 16 vjeç në Shqipëri, në Itali, në Angli. Edhe në Angli gati njëta gati të 8 vite. Gjithçka është e bërë nga duart e punëtorëve që janë në kazermë. Buka nga mulliri e produktet e tjera nga punimi i tokës. Djathi nga bulmetoria, teksa shërbimi shoqërohet me muzikë shqipe. Kosovarët po e pëlqejnë edhe më shumë këtë vend pikërisht nga motivet pozitive që përcjell. Kjo është gjë më e bukur sepse njerëzit kur më përpara u tremi, tani më përpara kjo është një uniform që tregon që ka vetëm paqe, dashuri, mirëpritje, që njerëzit kur vinë këtu të thonë, shife, wow, nuk është më luftë, sepse lufta nuk është më pas sikënd, sepse çdo njeri e ka përjetuar. Ne e dim se edhe kur koma përpara kemi marrë nga Kosova, këtu kemi pritur, po tani kjo është me pritme me busjeshëm më të madhe se më përpara, se më parë ka qenë halli që doshi të bëshë, po tani kur njerëzit vinë këtu edhe shofin një histori, si mund të ketë qenë një rënoj e tillë, si mund të ketë qenë një agroturizm, si mund të bëhet një agroturizm i tillë kaq i bukur, nga ju i pat me data, këtu janë me data që s'thet asgjë tokë. Kemi tunelet që tregojnë, këto tunelet më përpara u rrushin bomba, granata, të luftës, tani ke nuk ka kapaqe që shbehet dhe kushtosh një verë, bëhet punë përmendimi të djathit. Është një gjë veçantë, mase të shikoni, shumë raste më kanë bërë këtë pyetje, pse vendoset pjesën e uniformave ose këtë gjëra. Është gjithë të them sepse kush vin këtu, që të mënyra që kur futet dhe shikon dhe makinat mrapa edhe gjëra, kur shef një kazerm, kazerma është për puni një gjë që ka qenë e ushtrisë. Edhe kur vin këtu, më përpara u ka qenë gati këtu me armë, këtu nuk presin më me armë, presin mi se erdhe edhe të shërbejnë. Kemi hotelet që po ti shikosh shumë raste kur e shohin hotelet thon pse e ke lënë tullën kështu e gjëra, po të rrush konceptin, të rrush idenë e gjës vjetër shumë e vështirë, se po të bësh një gjë luksoze mund bëhet shumë moment. Edhe mesazhi im për çdo, për ju vizitorë nga Kosova, vizitorë anën botës është që ky është mesazh botror që një gjë e ruajtur e vjetër është mirë ta ruajmë, sa mundi ta ruajmë. Një gjë që s'bën, s'bën. Kazerma e Cerenit ndër të tjera me fanatizëm ruan vlerat që përcjellen përmes artefakteve dhe jo vetëm, që të gjitha janë pjesë e kazermës.
Kjo është tuneli Muze, të cilën do të shpojmë tani, të është Tiradës. Urdhërojmë lutem. Arkat janë domethënë të cilët janë thashë janë gjetur dhe janë ruetur më mirë. Do mund të kenë qenë arka municionesh, arma mbajtur, arma sigurie, domun çka ka përdorur, çka ka nevojë ushtrisë shqiptare në atë kohë. Këtu kemi kjo është një depozit avioni, avioni luftarak, do të thotë siç ka qenë Andyshi, i cili në ushtrinë shqiptare. Këto janë filtrat diku, domethënë tërsa pjesa këtu është pjesa është përdorur për telefonat në ushtrinë shqiptare, pra në atë kohë kanë qenë në ushtrinë shqiptare telefonat e tillë. Pra ato siç u thash janë të gjetura të mbajtura nga shefi vetë.